Në ndajnë edhe disa javë, derisa të hymë kështu zyrtarisht në stinën e verës dhe pa dyshim kërkesat për të pas një trup sa më të mirë, të tonifikuar, të jemi më të dobët në mënyrë që të shijojmë sa më mirë të jetë mundur verën, janë shumë të mëdha. Shumë gra, vajza, por në këtë rast edhe gjinia mashkullore djemt, burrat preferojnë që të bëjnë fitness, të merren me sportet të tilla në mënyrë që të humbasin peshë, përdorin më pas edhe dieta të rigoroze që realisht nuk është se janë edhe shumë të shëndetshme më pas, por ne kemi zgjedhur një mënyrë më të duhur, në mënyrë që ju të humbisni peshë shpejt dhe në mënyrë natyrale, fal edhe naturaterapi, që për të folur sa i përket kësaj, më kam këtu në studio nutricionistën Duratën Asufi dhe përfaqësuesen nga naturaterapi Sibel Shabani, të cilat do të na tregojnë më shumë rreth humbjes së peshës në mënyrë natyrale. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit edhe ty. Durata, po e fillojmë me ju me qenë se edhe jeni nutricioniste. Po flasim për ushimin i cili ka një rol shumë të madhe dhe në humbjen e peshës. Disi thonë se si ta ndërprejmë ushimin, të jemi më të kujdesshëm në këtë aspekt edhe humbja e peshës është më e lehtë më pas. Çfarë ndryshime duhet që njerëzit të bëjnë në mënyrë që të humbasin peshë? Kështu, si pas hulumtimeve të shumë të shkencore, është vërtetuar tani më se në peshën trupore ushqimi është ai cili ndikon prej 75 dhe 80%, në atë 20% hynë ushtrimet fizike, trashëgimia dhe disa faktorët të tjerë. Tek humbja e peshës apo tek dieta, tek planet ushqimore, së pari ekziston një rregull dhe duhet të përcillet në të gjithë dietat, në të gjithë personat të cilët përpilojnë dieta, që së pari mos t'i shkaktohet dëm organizmit, e mandej ta planifikojmë atë metodën varësisht se sa kilogram apo sa centimetra dëshiron t'i humbë klienti. Pra, së pari mos t'a dëmtojnë organizmin. Çfarë duhet të jetë ushqimi? Ushqimi gjatë planeve ushqimore, gjatë dietave, duhet të jetë i pasur me fibra, me vitamina, minerale, aminoacide e tjera, sepse këto të gjitha bëjnë pjesë, hynë në ndërtimin e organizmit dhe luajnë një rol në funksionimin e organizmit. Vaktet duhet të jenë të shpeshta, mos të jenë shumë të rralla, duhet çdo 3 orë që mos të vjere niveli sheqerit në gjak, se kur ullet niveli sheqerit në gjak, atëherë kemi të dridhura, ndihemi jo mirë edhe ndoshta me ushqimin e partë të cilin e takojmë e abuzojmë. Dhe me thonë, në planet ushqimore duhet të jenë çdo 3 orë, kuptohet sasia duhet të jetë më e vogël. Një rol të madhë e ka edhe pirja e ujit, apo të lëngjeve natyrale, lëngjeve të pambëlsuara, ku hynë edhe qajrat e ndryshëm bimor, sepse të gjithë qajrat e kanë edhe efektin e vetë. Do me thonë, për humbje të shëndetshme të peshës, duhet të kemi një ushqim të shumë llojshëm, në shumë vakte, të pim sasi të mjaftushme të ujit, në varësisht se sa kilogrami ka klienti, sepse për 25 kg peshë trupore duhet gjatë ditës të pijet 1 litër ujë. Për shembull, nëse një person peshon 75 kg, ai duhet të pi 3 litra lëngje, apo nëse peshon 100 kg, atëherë duhet të pi 4 litra. Në këtë rast, naturaterapi, si çdo herë me suplemente, kësaj radhe është edhe një suplement i radhës Slim Fiber dhe Slim Complex. Çka janë këto? Këto janë shumë përbërës natyral, të cilët ne dejmë tani i kemi përdor për humbje peshe, të cilët veç shiqusit ndoshta dhe i din, si për shembol uthullën e mollës, kafeja e gjelbërt, kanela, glukom fibrat. Pikërisht në Slim Fiber gjinden fibrat të shumëta. Do me thonë, mi pëjojmë vetëm se në formë të kapsulës, këto janë rënjë të bimës konjak, e cila është e pasur shumë e fibra. Qka janë fibrat? Fibrat janë substanca, janë oligosaharide, të cilat gjinden në fruta, dhe më thonë në pemë dhe në perime, mirë po të cilat kur hynë në organizm, ato nga marja e ujit bymehen, fryhen dhe e përshpejtojnë metabolizmin, edhe një kostisht marrin toksinat me vete në procesin e eliminimit të tyre nga organizmi. Ndërsa, Slim Complex ka tri llojet përbërzve, ka kafe të gjelbërt, uthullën e mollës, edhe kanelën. Do me thonë, këto janë substanca apo ushqime apo shtesa ushqimore të cilët e përshpejtojnë metabolizmin, mirë po ndikojnë edhe në shkrirjen e dhjamit. Do me thonë, në mënyrë graduale, mirë po kur edhe duke mos harruar edhe planin ushqimor. Naturaterapi, klientët të cilët i porosisin, e ka edhe një plan të përgjithshëm, jo plan të personalizuar, po një plan të përgjithshëm, ku gjende ato gjashtë shujtat, si thash, qajrat kur duhet të pihen edhe kur si dozohen kapsulat. Pra duhet që të përshtuate në mes vete?
Po, po, mirë po, në gjithëherë Natura Therapy ka mendu për klientët edhe për ata të cilat janë të interesuara dhe për planet të personalizuara, sepse tani më baza gjindet në lagjen matë dhe klientët vinë aty vetë këshillon edhe i marin informacionet të cilat. Në me thonë këtë në dy kapsula të cilat duhet të pijen me një gotë të madhe ujë ose dy gota mesatare, 15-30 minuta para ushqimit, edhe mandej konsumohet ushqimi, mirë po ne kishim rekomandu tash me që është sezona e verës në ushqimet vendore, perime vendore, pasi që janë më të shëndetshme, më organike dhe janë me kosto më të lirë. Kuptoj. Sibel Burata na tregoi disa nga përbërësit që mbajnë këto suplimente. A janë këta përbërës të disponueshëm për aplikim të lehtë në tregun tonë? Po, patjetër. Do të them fal shumë hulumtimeve që kemi bërë ndoshta edhe ne në brenda në kompani, çdo herë në konsultim me Buratën, me teknolog, me nutricionist, do të them që janë profesionista në lëmin e tyre. Kemi formulu këto dy produkte të cilat i përmendi Durata. Gjithmonë të fillu prej vetës, dhe me thanë se edhe unë dhe shta dhe punëtor tjerë kanë pas probleme me mbi peshe, edhe unë kam qenë ajo iniciatorja kryesore që kom insistu të bëhet një produkt për dopsem. Se dim që Natura Therapy ka shumë produkte cilat janë për mirëmbajtjen e shëndetit. Mirë po, na ka mungu një produkt i cili është për humbjen e peshës, gjithashtu unë gjithashtu e them që është shumë e rëndësishme edhe humbja e peshës në pjesën e mirëmbajtjes së shëndetit. Për shkak se ndonjëherë nuk bëhet fjalë vetëm për dukjen fizike, mirë po, mbi pesha sjell edhe shumë probleme tjera, si tension, lart, diabet edhe do më thonë, yndyrë të ngjakë dhe shumë probleme tjera. Prandaj, kure kemi bërë këtë produkt, unë kom qenë e pare që e kom provu, e kom testu, se unë kom qenë ajo që kom thonë, hajde të abojna një produkt për dopsim. Dhe më të vërtit ka pas efekte shumë të mira, unë për vete kom arrit mi hu 5-6 kg, do më thonë, për një muj pando një dietë rigoroze, në konsultim me Duratën, se është shumë e rëndësishme ajo dieta që e mbajmë më sjetë shumë e ngarkume, dhe më thonë, jo mere këto, bleje këto, janë sende që janë... Po, ka shumë të tila, si po, janë që të marrin shumë ko, a realisht ne vejnë atë jetun me një dietë shumë dinamike dhe nuk kena ko për shumë me humë ko në kuzhinë, dhe Durata është mundu sarë me najbu ato sa ma thjeshta dhe me sene që i kena kështu offer, që mundem i letë mi gjetë. Prande këto kapsulat mu personalisht më kanë ndihmu shumë dhe unë e thonë me shumë bindje dhe më thonë një akum sugjeru edhe familjarve dhe shoqeve dhe gjitha tyve që dojnë me humë pesh, po jo vetëm në rrethin e ofert, në even Macedoni, se unë jam nga Macedonia për ndryshe. Po kuptohet edhe nga fikë si besoj. Po edhe në Macedoni kemi mund të mbi 5.000-6.000 klientë të knaqur që vetë kanë pranu pas të edhe në kanë thirë që dojnë me dalë në reklame dhe me tregu atë eksperiencën e mirë personale që e kam pas. E tash së fundmi, në kombinim me këto dy produkte, kemi kriju edhe dy gjela, cilat janë për largimin e celulitit. Unë për vete, në fillim kam qenë shumë skeptike, për shkak se diçka që konsumohet, çdo herë ka shpresë që mundet me pas efekt. Mirë po, diçka që është për përdorim të jashtëm, unë për vete kam qenë skeptike, dhe nuk kam qenë unë e kësaj rodhe ajo që i kom provu këto, se s'kom besu, mirë po nga klientët që kanë përdorë Slim Complex dhe Fiber, i kemi provu, i kemi testu këto dy gjela, bashkë me streqet që vinë për helon, ka unë i thëmë për vete, kanë dhanë efekte shumë të mira, që nga tretmani i parë, 3-4 cm zvoglim, dhe me thonë të bejlet, edhe normalisht që edhe me largimin e celulitit largohat edhe pesha trupora. Bëhet fjallë për dy gjele, dhe më thonë termo edhe kryo gjele, dyat janë gjele anticellulida, njëna është jep efektin e ngrohjes, me qka mundësën të këputet yndyrna, dhe më thonë nga pjesët ku i kemi më problematike, dhe e tjetra jep një ndjesit ftohjes, themi me qka mundësën qarkullimin e mirë gjakut, edhe jep një efekt shumë të mirë, dhe më thonë lifting, e tërheq lëkurën, edhe që nga tretmani i parë ka rezultate shumë të mira. Dhe me thëmë, konsumohen bashkë,
bashkë edhe me streqet, unë e them edhe ato që ushtrojnë në palestër, edhe ato që nuk ushtrojnë, sidomos gratë që janë shpe, kryjnë gogja pun, dhe me thonë të bo pun të shpis, mund t'i marrin edhe t'i vishën. Dhe me thonë që t'as qarojmë edhe për ata që po na shikojnë drejt për së drejt i tani. Fillimisht duhet që t'përdorët gjeli, më pas të vendosën streqet, apo edhe të gjithë që duan t'i kenë vetëm streqet? Gjeli me ngjyrë të bardhë, edhe më ndaj vishen streqet, llonkat, po thotë se ose edhe getet që po getet, po ndoshta më shumë. Të ndohemi pak edhe tek të gjitha këto suplimente, nga cila mosh preferohet që të rekomandohet që të përdoren? Nga fiber dhe slim kompleks rekomandohen nga mosha arritur, domethënë nga mosha 18 vjeçare. Sepse po kemi edhe fëmijë adoleshentë që po janë mbi peshë. Domethënë janë produkte natyrale dhe ndoshta mund edhe se dita 17 vjeçare është diçka zakonisht kur është jo natyrale, po dhurota pse është nutricioniste mund edhe kemi pas neve në Maqedoni që kanë konsumuar edhe nga 13-14 vjeç, fëmijët tash për shkak jetës që kemi shumë jo kualitative, them edhe shumë fëmijë ditës po kanë shumë probleme me mbipeshën. Janë të rekomanduar edhe për fëmijë mbi moshën 12 vjeçare, po normalisht me doza më të vogla. Se këto të rriturit duhet të konsumojnë nga 2 kapsula prej Slim Complex dhe 2 Slim Fiber, ndërsa për fëmijët 1-2 herë në ditë nga 1 kapsul prej të dyjava. Sibel, dhurata një porosi për fund? Një porosi? Po, tash ne jemi këtu special me një ofertë shumë speciale. Besoj edhe gjithë e dim tash ato që merren me humbjen e peshës, e dim sa kushtojmë tretmanet për ta hecë celulitin, e dim sa kushton një plan ushqimor, në thë minimum e dim që është 100 euro, dhe gjithë paketa me të vërtet ka një vlerë shumë të madhe, ndoshta mund të mbi 200 euro, sigur, mirë po është produkti, tani është produkti i ri, po mendoj për gjelet, se këto tjera të kemi pas, edhe kemi një ofertë shumë speciale, po ju mbetët shikuzve të lajmërohen edhe të interesuan më detajisht se çka është oferta që po japim ne sot. Mendoj që gjithë ato që po dëshirojnë duke në bukur në gjatë vëstinës verës, mund të lajmërojnë porositën, edhe diçka që për tregoj unë se endë se kemi, se kemi vendosë reklam, gjitha të që porositën do fitojnë një kartë gërvishëse, në cilën pëshjet një dhurat pushim në bregjet e Shqipërisë. Kështu që i marim këto produktet, bëjmë i gati për verë dhe ju qojmë. Dhe ta shiojmë më pas. Po, me të vërtet janë shumë efektive, nëse i kom përdor vetë, nëse kom arrit ke përdori vetë dhe ja kom sugjeru familjarë dhe ja sugjeroj gjithë vetë cilët dëshirojnë. Unë kisha dorë për fond të ceki të gjithë ata të cilët dëshirojnë të humbasin peshë, le ta shfrytëzojnë sezonin veror, nga që tash perimet janë vendore, ka fillu të dalin të prodhohen, dhe me thonë nga prodhues të vendor, sepse shumë më lehtë është tash edhe me kosto më të lirë gjendet ushqimin e tregë se sa në stinën e dimrit, kur është edhe çmimi më i lartë, edhe kur dim se shumica e ushqimeve janë me hormone, janë të rritura në mënyrë artificiale. Kështu le ta shfrytëzojnë verën dhe le të humbasin peshë në mënyrë të shëndetshme. Pra thirrni në numrin që po e shihni në fund të ekranit tuaj në mënyrë që të përfitoni nga kjo ofertë kaq e mirë dhe kaq një mundësi shumë e mirë për të qenë më feta, ashtu të themi, më të dobët dhe për ta shijuar verën në mënyrën më të mirë të mundësh. Se të feta, se shkojnë 2 Slim Complex, 2 Slim Fiber, këto gjela që përshjohim, streqet edhe atë planin ushqimor cilën e teke dhurata. Një super ofertë. Super ofertë. Nuk duhet ta humbasim për asgjë. Unë ju falenderoj shumë dhurata, Sibel, që nda atë kohën që bashkë të ju të regojmë mundësit që ofron ju si natura terapi në mënyrë që njerëzit o dupsohë në mënyrën më naturalet të mundëshme. Dhe pa ndo një efekt ansor, kuptohet. Falim dhe. Knaci që ju pata sot. Knaci edhe për ne.